Rikthehemi në studio tani për të folur për një bisedë shëndeti, sepse sa herë që flasim për produkte ushqimore, ato produkte që duhet të jenë pjesë e familjeve tona, gjithmonë mundohemi që të japim edhe ato shpjegimet e nevojshme, të cilat janë vlerat ushqyese që përmban secila prej tyre. Nuk e di nëse keni dëgjuar për hudrën e zezë që ne e kemi sot në studio, sigurisht do të flasim për hudrën dhe të gjitha vlerat e saj. Të gjithë dimë se konsiderohet ndryshe si antibiotiku natyral, nuk di se cila është diferenca mes asaj hudrës klasike që ne njohim edhe hudrës që kemi në tryezë, po sigurisht të gjitha këto informacione do t'i ndajmë me profesor Kaplan Sula, i cili është ekspert i ushqimit dhe sigurisë ushqimore, Universiteti Bujqësore, ka gjithashtu si pedagog pjesë të saj dhe ne e kemi mik të Vila 24. Faleminderit profesor. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi t'ju kem në studio. E në fakt, teksa e shenë në këto ambalazhet e vogla prej qelqi, është kurioze, gjëja e parë që gjithë do bëllim është ta lexojmë, sepse shohim diçka të zezë aty brenda, ndërkohë në paketik shkuan hudra. Dhe ne jemi mësuar që hudrat këtë atë ngjyrën klasike të bardhë të saj. Po, fakt, po ta shikojmë edhe në ambalazhin që kemi këtu mbi tavolinë, por edhe kur është produkt ndryshe, hudra e zezë është e njëjta, por ngjyra ndryshon. Pra, specia është Allium sativum, është e njëjta hudër e cila kultivohet gjerësisht në gjithë botën, por ajo është një produkt i fermentuar dhe gjatë fermentimit ndryshon ngjyrën dhe merr pikërisht ngjyrën e zezë që shfaqet edhe këtu mbi tavolinë. Pra, nuk ka asgjë të re, është një produkt i cili e ka origjinën nga hudra normale, nga hudra e freskët. Okay. Por procesi fermentimit e transformon hudrën në një produkt të tillë me ngjyrë të zezë që shpeshherë duket dhe i çuditshëm. Po, duket i çuditshëm në fakt dhe ndër të tjera ka shumë pikpyetje pas, ë, qoftë edhe se si mund të përdoret dhe çfarë ndryshimi ka nga hudra e bardhë. Shpjegimi që ne do të japim së bashku sot besoj. Hudra është një bim që formon një rrënjë në formë e cila rrënja është ajo që konsumohet, po konsumohet edhe pjesa e lartë, qethja e njom, të dyja kur ajo në fazën e parë. Dhe ajo është kultivuar lashtë kryesisht në Azinë Qendrore. Andaj ka origjinën dhe pastaj traditat kulturore dhe kulinarisë të vendeve të ndryshme kanë marrë këtë lloj bime dhe kanë kultivuar duke përhapur në të gjithë botën. Dhe hudra është një traditë kryesisht e Azisë Qendrore, është përdorur gjerësisht në gatimet, por fillimisht është përdorur si një bim medicinale. Është përdorur si bim mjekësore. Kryesisht për të mjekuar si një lloj antibiotiku natyral për të mjekuar plagët, për të mjekuar infeksionet e aparatit tretës, për të përdorur në rastin e problemeve të infeksioneve kryesisht aparatit frymarrjes dhe mandej u eksplorua dhe u përdore edhe si ushqim. Ajo tashmë është përdoret gjerësisht në të gjithë botën, por pellgu i vendeve të Azisë Qendrore dhe zona e Mesdheut e përdorin në masë. Hudra është vërtet një bim, është një bim medicinale, është ushqim, është dhe një erëz. Pra? Po, e vërtet, dhe, e vërtet. Po, nga hudra mund të fitohet edhe në produktet të saj, vaj i hudrës, po, apo ekstratet e hudrës, e cilat përdorin për qëllime të ndryshme, mund të përdorin për qëllime mjekësore, ose mund të shtohen pastaj në si aromatik të ndryshme, ose si erëza në gatim, gjatë gatimit. Ajo që unë dua të veçoj është që hudra, si një traditë kulturore e Azisë Qendrore dhe e Mesdheut, ka gjetur përdorim të gjerë në shumë receptura të ushqimit dhe të gatimit. Por kjo, jo vetëm i dikohet vlerave ushqyese të hudrës, por fillimisht si një produkt që ka veti të mira në shëndet, ka veti terapeutike ose mjekuese. Sepse duke marrë hudrën, sidomos atë kur e marrin për ditë, që ka një efekt shumë të mirë, shumë njerëz duke preferojnë ta marrin hudrën për ditë, për shkak të aromës që ka ajo. Por le ta lëmë njëna aromën dhe ne kemi që. Kur mendojmë vlerat që ka në fakt, mendojmë vlerat që ka, domethënë është mirë që të përdoret edhe për ditë, sepse hudra është thamë dhe më parë është një antibiotik natyral, ajo përmban alicin, që është një lloj alkaloidi ose një lloj substance që kanë veti që të vrasë bakteret në aparatin tretës dhe në organizmin tonë, kur ajo përdoret si ushqim. Dhe përveç kësaj, ajo ka një nivel të lartë antioksidantëve, pra kryesisht alkaloidet, flavonoidet që ndodhen tek hudra, nuk janë gjë tjetër veç se janë një grup substancash që luftojnë ose ndërfrenojnë reaksionet e oksidimit në organizëm dhe frenojnë dhe lindjen e qelizave tumorale. Pra është një antitumoral natyral. Dhe
Hudra përdoret edhe si një produkt ose si një ushqim i cili ka efekte të tjera në shëndet. Ajo ka veti anti-rheumatoide dale, domethënë kundër reumatizmit. Ajo përdoret gjerësisht edhe për të ulur nivelin e kolesterolit në gjak, sepse duke marrë hudër për ditë ne nuk bëjmë gjë tjetër veç se ulim nivelin e kolesterolit të keq dhe rrisim atë nivelin e kolesterolit të mirë që është e shëndetshme për organizmin. Mbron zemrën dhe të gjithë sistemin e qarkullimit të gjakut. Pra, efekti është mjaft i mirë. Personat që vuajnë me hipertension rekomandohet që të konsumojnë hudër për ditë. Nuk ka asnjë efekt anësor. Por përveç kësaj hudra mbetet edhe një produkt me vlera të larta ushqyese, për faktin sepse përveç se e furnizon organizmin me një pësër nutrientësh, ajo ndikon edhe në uljen e nivelit të glukozës në gjak, pra për diabetikët është një antidiabetik shumë i mirë. Sidomos hudra e zezë, kjo hudra që kemi mbi tavolinë, ka 50-70 herë më pak karbohidrate dhe glukozë sa hudra normale. Dhe duke marrë këtë lloj produkti, hudrën e fermentuar, konsumatori bën të mundur që të ulë ndjeshëm nivelin e glukozës në gjak, pra të frenojë absorbimin e glukozës në mukozën e zorëve për të kaluar pastaj në gjak. E frenon këtë lloj procesi. E kuptoj. Unë dua të theksoj që si është arritur, si është bërë mundur që të kemi gjurmë e zezë të hudra. Teknologjia e lashtë kineze dhe japoneze e përdor hudrën e sapo krumbulluar, e merë atë, e pastron nga përmbajtjet e tokës, dhe pastaj e fillon procesin e fermentimit, një fermentimi gjatë që zgjat deri në 2 muaj. Në 2 muaj. Dhe aty në bazë në lagështis dhe kërësisht të fermentimit natural, kërësisht të baktereve dhe myqeve cilat bëjnë dhe mundë të fermentojnë dhe të ullin nivelin e glukozës, sepse glukozës e substrat për ushqimin e tyre dhe arrin një moment kur zhvillojnë ato qurë reakcionet majartë cilat japin gjurën e zezë. Dhe në gjurën e zezë janë produkte të këtyre reakcionet që japin gjurën e zezë hudrës. Dhe ndaj hudra paraqitet e ajo këtë që është e fermentuar me gjurë dhe zezë. Është një produkt i sigurt, sepse vetë hudra ka veti antibakteriale, por gjatë procesit fermentimit fillon dhe kthehet në një produkt acid, i cili nuk lejon pastaj zhvillimin e mikroorganizmeve tjerë patogen. Procesi fermentimit kontrollohet, arrit deri në një pikë dhe aty stopohet. Dhe mandej produkti ruhet gjatë për një periudhë shumë të gjatë, sepse përveç vetive antibakteriale ka edhe natyrisht edhe fermente të ndryshme, është edhe një probiotik shumë i mirë, sepse ka edhe fermentet që vinë nga procesi fermentimit. Pra, kras produktit është i probiotik për të ruajtur mirë, balancuar mirë gjithë mikroflorën e aparatit tretës. Jo, doja të pyesja, mënyra se si ne mund të përdorime dhe po të bëjmë pjesë të përditshmërisë sonë, është e njëjtë me hudrën klasike që ne e njohim, me të bardhën, pra? Është e njëjtë, por kryesisht hudra e zezë mund të shtohet në recepturat kryesisht shkon mirë me mishin, mishin e kuq, që kombinohet shumë mirë, mund të kombinohet në gatesave perimet, së mos perimet me gjyrë, sepse ngjyra e zezë kërkon ngjyrat e erta kryesisht të perimeve, të shtohet si antipast, duke në sallatat e ndryshme dhe në antipastat, për t'i dhënë shijen dhe aromën e hudrës. Ka një aromë më të veçantë se hudra e zakonshme, sepse janë përveç aromës naturale që ka hudra, i shtohen dhe aromat e produkteve të fermentimit. Në vjerë në shije me ëmbël, pak me ëmbël, por ka 60-70% pak karbohidrate. Po shija thjesht nga produktet vjen si pasojë e procesit fermentimit. Kjo kombinohet mirë me gjithë llojet e supave, mund të shtohet në supë, sidomos supat që kanë ngjyrë, ato që japin ngjyrë, ose mund të coptohet në mënyrë të imë dhe të shpërndahet pastaj si një ingredient shtesë ose njerës, kras edhe si ushqim edhe si erës, si aromatizues shumë i mirë në supat e ngrohta që servire në stinën e ftohtë të dimrit, mund të shtohet, përdoret kryesisht, por
Hudra gjen përdorim edhe në pjesën e përgatitjes së çokoladave. Vërtet? Çokoladat e hidhura kanë përmbajtje me hudhër. Nuk e di atë. Hudhra e zezë përdoret këtu, edhe këtë. Ato çokoladat e hidhura pikërisht kanë çka shihen e hudhrës kanë përmbajtje të këtij lloji produkti. Nuk ma merr të mendja, duke menduar që janë në dy drejtime të ndryshme, si shija. Po mendoja që mund të ishte pjesë shumë e mirë edhe realizimit të salcave të ndryshme. Salcat, në salcat përdoret gjerësisht, në salcat me ngjyrë, kombinohet shumë mirë me të gjitha llojet e salcave, por atyre që kryesisht salcave pikante. Pikante, salcat pikante. Vjen edhe në këtë ngjyrën e errët. Jo, përdoret më tot, jo më pak tek këta emblat, më shumë tek pikantet. Na e kuptoj. Një produkt që duhet testuar në fakt, edhe do shtoj edhe kuriozitetin në tryez, nëse kemi dhe miq të ftuar, se ndoshta do ta kuptojnë që është hurt vetëm kur ta konsumojnë, se në fakt shumë nga pamja. Jo, është një produkt i cili kompania Neranzi ofron paketim diku 75 gram, e cila është një paketim i cili 75 gram, ki parasysh që gjatë një gatese të ndryshme mund të përdoren maksimumi deri në 5 gram dhe jo më tepër. Kështu që me një produkt 75 gram mund të ruhet në shtëpi për të përgatitur disa shumë herë receptura. Po kështu që mbi 25 herë, lavrin 25 herë. Okej, e kuptoj. Po të përdoret në një 25 mund të përdoret 25 herë gjatë gatimit. Dhe ky është një facilitet që ofron kompania Neranzi sepse me këtë paketim fare të vogël mund ta përdorë çdo person dhe çdo ambicie. Këtë thotë që ruhet gjatë në shtëpi. Pra ky ambalazh mund të hapet dhe mund të përdoret. Duhet mbyllur, duhet ruhet në ambient të errët sepse oksidohet, është një produkt që ka përmbajtje antioksidantësh dhe nuk duhet ekspozohet në dritë në oksigjen, sepse ul nivelin e antioksidantëve dhe ul pastaj vetit e mira që ka ky lloj produkti. Është certifikuar si produkt, është brend, zakonisht janë kompani të cilat arrinë që të kenë një proces teknologjik të stabilizuar dhe të certifikuar. Nuk bëhet në mënyrë amatoreske, sepse vetë produkti vjen nga toka dhe mund tjetë i kontaminuar me kërkon ca standarde të sigurisë dhe përgatitjes, të cilat natyrisht janë të mira për faktin sepse japin garanci konsumatori që të përdorë këtë produkt në mënyrë të sigurë. E kuptoj. Ndaj edhe në randje si në treg, si një sërë produktesh të tjera që ne i dëgjojmë, i shohim dhe i provojmë për herë të parë, shumë shpesh i kemi pjesë të gatimeve tona në këndin ton të gatimit edhe rezultati është gjithmonë i shkëqyër. Lidhur pak me kushtet e përdorimit. Pa tjetër, i themi edhe këtë. Tham që maksimum i përdorimit në është na 2 deri në 5 gram, po zakonisht përdore 1 deri në 2 gram, shtohet si hudrë. Ka persona që e përdorin pak më tepër, deri në 5 gram, ka që rekomandohet, nuk ka kushte në përdorim, mund të përdoret që nga fëmijët, edhe deri tek të gjitha grupë mosha. E kuptaj. Kryesisht fëmijët e vegjël nuk para e përqejnë, sepse për shkak të aromës, por hudhrën e zezë edhe mund të testojnë, sepse vjen pak me ëmbël, kështu dhe mundet që dhe tek grupë moshat e vogla të futet ky lloj produkti. Natyrisht është mirë që të futet, po zakonisht nenat e reja e përdorin kur tek fëmijët mbi 2 vjeç, zakonisht përdorin me fëmijët 2 vjeç, e përdorin duke përzier pastaj me ingredientë të tjerë. Dhe është mirë tek persona të cilët vuajn nga sindromat të kolesterolit të lartë, apo të diabetikët, ata që vuajn me problemet e zemrës, duhet ta përdorin hudhrën çdo ditë. Është mirë të përdorin çdo ditë. Sidomos, në fakt, automatikisht me ullin e temperaturave, me ardhjen e sinus së dimrit, kur e shtohet në tryezë? Dhe të moshuarit lufton demencën. Lufton demencën. Do me thënë ka, në fakt është një ndër ato produkte realisht magjibërës se mund të quajmë, si në pjesën estetike ka filluar të përdoret shumë që nga shampot e kremrat e ndryshëm. Në plag ju e përmëndët pak më herët, po ende ka nëna e gjyshe që i mjekojnë ato plagët me një gjysëm hudhre, në rastin e vajt, në formën e plukurit, vjen gjithashtu në Neranzi që ne e përdorim në kushin shumë shpesh. Pa dhe të plurit. Po kështë një produkt i veçantë, të i fermentuar është produkt... është i veçantë, në faktë. është i veçantë. Duhet ta provojmë edhe duhet ta kemi në shtëpi. Pa tjetër. Jemi në sekundat e fundit, kështë që nëse kemi lëndi qka pashtuar, apo kemi në rakin që të... Për konsumatorin, që dhe të zjedhi për këtë produkt kompanisë Neranzi, është i produkt i cili përveç se sjellë të mira në shëndet, nuk sjellë asin të keqe. Kështu që
Kështu që për këshilla ime është që përdoreni pa problem, përdoreni çdo ditë hudrën, hudrën e zezë për dhe hudrat e tjera të fresta dhe të përpunuara, sepse është një produkt i cili asnjëherë nuk do të zhgënjej konsumatorët për efektet që ka në shëndet. Të cilat janë gjithmonë pozitive. Profesor, faleminderit për mëngjesin që ndajmë së bashku. Kënaqësi gjithmonë. Koha publicitare do të na ndajë nga studio, do të kthehemi sepse Vila 24 vazhdon transmetimin. Do të kemi një të ftuar tjetër për të mbyllur puntatën për sot. Ju prezantojmë më të pasi të kthehemi.